duke i referuar pastaj atyre që u than këtu. Me që u sol fëmënëja, fëmënën e kam këtu përpara. Në deklaratën në përfundim të misionit. Dhe po e citoj shumë shkurtimisht. Ekonomia e Shqipërisë ka treguar një qëndrueshmëri të konsiderueshme pas tërmetit vitit 2019 dhe pandemisë. Pas vitit vështirë 2020, aktiviteti ekonomik por i ngrihet fuqishëm. E thot FMN-ja. Ashtu si kundër thot, me një tjetër mandat, qeveria është e mirë vendosur për të adresuar sfidat dhe për të kërkuar mbështetjen e gjithë aktorëve të interesuar të shoqërisë në funksion qëllimit. Dhe më tutje, pas një periudhe kontraktimi me 4% në vitin 2020, e cila është shumë më pak se sa ç'ishte parashikimi fillestar, dhe është ku e ku më pak se sa ç'ishte parashikimi juaj. Ekonomia po ngrihet fuqishëm, me rritje të parashikuar prej 7.8% në vitin 2021, dhe mbaheshin këtu do të jetë mbi 8%, nxitur nga mbështetja e vazhdueshme e politikave monetare dhe fiskale, nga rindërtimi, nga paksimi i kufizimeve të lëvizjes, dhe të tjera e tjera, nuk po vazhdojmë tutje me FMN. Kjo është FMN-ja. Shqip, dhe anglisht. Më tutje përsërite këtu prapë, sepse është një gjë që bën, që kur ke hyrë në të sallë si kryetari opozitës. Përsërit një gjë, duke shpresuar një rezultat tjetër, merr po atë rezultat dhe vazhdon përsërit një gjë, dhe përsëri sot përsërit e përsëritjen si përsëritës, duke ju thënë shqiptarve që ne kemi vajtur të marrim 200 milion borxh, ndërkohë që para një javë ju the u rrit çmimi i energjisë. Ashtu si kundër ju the, e the dhe sot, ka dalë te lalli të lajmëroj një krizë që s'ekziston. Sot nuk përsëritet në fakt që çmimet janë rritur vetëm në Shqipëri, sepse çmimet janë rritur kudo. Dhe me që sollet Kosovën herën tjetër, nuk e sollet sot prapë, se në Kosovë, Maqedoninë e Veriut, në të gjithë rajonin, deri në Amerikë, çmimet janë rritur. Dhe gjithë bota flet për një krizë që është globale, nuk është lokale. Është të mëdhenjve, është të vegjelve, është të pasurve, është e jo të pasurve. Dhe është detyra ime. Këtë kam bërë, këtë bëra dhe këtë do bëj gjithmonë, t'ju flas hapur njerëzve. Dhe sidomos kur i gjithë vendi do të përballet me një krizë kësaj natyre. Tani çmimi për konsumatorët familjar dhe as për tjerët të për nuk u rrit. Po çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që s'ka krizë? Do të thotë që nuk është rritur kosto? Jo. Ka krizë. Dhe madje ka një krizë të tillë dhe këtu jemi. Do ta shikoni ditën e vijim që jo vetëm çmimi i energjisë është rritur eksponencialisht, por problemi me cilin po përballen vendet është mungesa e ofertës në raport me kërkesën, që do të thotë mund të jesh i gatshëm të paguash edhe më shumë, por mund mos ta gjesh sasinë e energjisë që të duhet. Dhe ato 200 milionët nuk janë borxh. Janë një instrument garancie sovrane i vënë në dispozicion për të mbrojtur shqiptarët, jo për t'ju faturuar krizën shqiptarëve, për të bërë të mundur
që ajo kosto e rritur mos shkoj në gjebin e familjeve shqiptare. Shumë e thjesht. Sepse të gjitha këto situata duhen përballur. Dhe teoria që të gjithë duhen mbrojtur, madje solle këtu në vëmendje edhe supermarketit e mëdhej, zotrove, që në fillim fjalimit i quan oligark, pastaj thua janë punëdhënës. Edhe ata sipas zotërisë tënde u dashkan mbrojtur. Patjetër, gjithë duhen mbrojtur. Po nga dalin këto të ardhura që duhen për të mbrojtur të gjithë? Ja, dhe kjo është temë tjetër dhe unë e kam thënë dhe përsëris dhe këtu. Ne po përgatitim dhe shumë shpejt do bëjmë një konsultim kombëtar me shqiptarët se kush do ta mbajë barrën dhe si do të shpërndahet barra e kësaj krize. Për të vazhduar më tutje, borxhi publik jashtë kontrolli, po nga se e nxjerr zotëria jote këtë konkluzion? Ku? Ne dalim në tregjet e kapitaleve për pak. Nëse ne do të kishim borxhi publik jashtë kontrollit, në tregjet e kapitaleve që nuk duan dim fare as si e ke emrin, as me KJ, as sa ke në xhep, nuk do të marrim dot financim. Jo borxh, financim. Likuiditet. Kjo do ndodhi shumë shpejt dhe ju do ta shikoni të gjithë që Shqipëria jo vetëm do të marri financimin që do të kërkojë, por do ta marri financimin që do të kërkojë eksaktësisht sepse, siç thotë dhe FMN-ja, në tregjet e kapitaleve, Shqipëria sot është një faktor pa risk. Shqipëria sot nuk është në atë gjendjen që ishte përpara se ju të largoheshit, kur nuk ju financonte njeri dhe u detyruat të bëni akrobacira deri në ata akrobacin fantastike që bëhet me Bankën e Shqipërisë për të shitur Hotel Dajtin, se edhe për ato 30-35 milion euro sa ishin, e kishit ditarin fyt, ishit duke u mbytur. Por të mos folur pastaj që energjin, ja u thashë e së tjetër, për e përsëris prapë, e qua dhe një dërëgje që qëfa do që të bëjmë ne, ma besoni këtë gjë, juve duhet t'ja vini vedes një moratorium heshtje për energjin për 10 vjetë. Dhe i kur në këtë salë të jenë të gjithë si ata që kanë arë trupërët parë. Dhe ata që kanë qënë këtu në këtë salë, kur ngrinin kartonin për të mbajtur në këmbë, atë pushtetin e ish foltores, të mos jenë më këtu. Vetëm atëherë mund të fillojnë të flisin prapër energjinë ju. Dhe urdhëroj se çfarë thua. A e kupton tani? Se çfarë thua? Thua zbrazët. Çfarë zbrazën? Çfarë zbrazën? Dhe vazhdoni me të njëjtin avaz duke u përpjekur të bëni shqiptarët për budallëj. Dhe gjithmonë bëri një gabim. Dhe gjithmonë merr një përgjigje. Dhe çdo të hën pas jeve zgjoheni të habitur, si ka mundësi dhe pastaj filloni me masakrat. Çfarë masakrash? Cilat masakra? Do thonë shqiptarëve, këta e shesin lirë dhe e blejnë shtrenjt. Po sigurisht, ma, ky nuk është sekret. Ky është fakt publik, jo vetëm në këtë kohë, po dhe në atë kohë, dhe në të gjitha kohët qysh se ne kemi nisur rrugën e ndërtimit demokracisë pas shëmës komunizmit për një arsye shumë thjesht, se ne nuk kemi ende sot kapacitet për të mbajtur rezerva hidrike për tej limitit të lejuar nga siguria e digave. Dhe kur uji vjen nga qielli më shumë se sa ç'mban limiti i sigurisë, ne duhet ta derdhim. E keni derdhur ju dhe madje keni bër katastrofa pa aftësie
Po ndryshe nga ju, ne skavicën e nxorëm nga sigjtari, dhe sot skavica nuk është më një ëndër, asë një premtim elektoral që e keni dhënë sa herë keni dalë në përfushata, po është një projekt me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që është në proces. Ndërtimi i skavicës dhe krijimi i kapacitetit për rezervë do të na bëjë ne që pastaj të vendosim ne dhe kushdo që tjetë nesër se ku e shet energjinë. Jo nga halli, jo se s'ka ku të qoj ujin dhe du të qoj pastaj deri poshtën në Shkodër, por duke ndjekur momentin kur kërkesa është më e lartë. Natyrisht që kur ne shesim energjinë, jemi në kushtet kur kërkesa është e ulët, se rreth e rrotull ku blihet energjia jonë, molti është i njëjtë.